Strukturat akomoduese, baret dhe restorantet kryesisht turistik janë ata të cilët po hasin vështirësi në sigurimin e stafeve të shërbimit. Por pse pikërisht po haset kjo vështirësi për të siguruar punonjësit kur ndërkohë nga njëra anë kemi bizneset që janë në kërkim të punonjësve, nga ana tjetër janë këta të fundit të cilët po largohen. Duhet të gjejmë modalitete për të paguar ato punonjës, qoftë bizneset që do të sigurisht u del për detyrë të rrisin pagesat e punojësve, ndërkohë dhe qeveria do t'i mbështesë me pagesë sigurimeve shoqërore, sepse gjatë sezonit dimrit sigurisht që ka bizneset, flasim kryesisht breakdate-it janë të mbyllura, kështu që stafet sigurisht kërkojnë për një punë më të mirë. Qeveria shqiptare u ka hapur dyert vendeve aziatike për forcë punëtore, por duket që nuk po rezulton e suksesshme. Kan ardhur nga këto vende që siç thonë juve, nga vende aziatike, kanë ardhur në hotelet e mëdhej, domethënë komplekset e mëdhej turistike kanë marr punojës nga këto vende, por sigurisht ato e përdorin Shqipërinë, mund të themi si trampolinë, domethënë për të shkuar në vende perëndimore. Edhe aty u mungon gjuha, u mungon trajnimi këtu në Shqipëri, kështu që nuk është se të zgjidhje për sa i përket turizmit që neve presim. Por si duhet të investojë shteti apo Ministria e Turizmit që këto struktura të ringrihen? E kemi ngritur këtë edhe me Ministrinë e Turizmit, shkollat profesionale duat zgjerohen, sidomos në për këto qytete ku ka mjaft fluks turistik, duan shkollat profesionale të kryesisht të kulinarisë, të qoftë deri tek sanitare, duhet të jenë të përgatitura. Sipas dervishit, viti 2023 parashikohet të jetë viti suksesshëm si vit turistik, por frika për strukturat mbetet te sigurimi i punonjësve.